Zdivim da bih te uštri. Архиви до тлюи мори на рефус, те што писа, не промаса, не сте штат пик 5 метра, не не пиндяш метра. Дијете, ме ниху ти боје лјуе 11 метро катро. Саку ти ме боје дуе та блеј архиви, трета здиви. Здиви. Здесь. На филим, не дует идеем сюприна, и мури трехтвус, то что писал Артемид. Димите, промасат, и каса я не стештат пик пейс, мене пик дяшт. Что же сюприна, сая, то ты это барабарт, не стештат пик пейс, Эр, një pik jashtë. Ta kryejmë këtë shumëzim. I vendosim numrat njëri në tjetëri. 27.5 shumëzim er 1.6. Kur shumëzojmë dy numrat dhjetore, shumëzimi kryejmë një loj si kur tjenë numrat plot. Pastaj, vendosim presjet. Duke prerë nga djata të majtë, aqë shifra sa ka mas presjes dhe të dy faktorët e prodhimit. Atëre kryjmë shumëzimin, 6 e 5, 30, 0, 3 dhe 9, 6 e 7, 22 dhe 3, 25. Nën 5, 4 dhe 9, 6 e 2, 12 dhe 4, 16. Në një fillojmë me njëshin. Njërë 5-5, ne vendosim këtu, pra ne një shifër dhe vendosim këtu, me të janë veçën. Njërë 7-7, dhe njërë 2-2. Në një këtu i mledi, ullim 0, dhe këtu 5-5-10. Vem 0 një ndërmend, 6-7-13, një ndërmend 14, vem 4 një ndërmend, 2 dhe një 3 dhe një 4. Në në presim, aj shifra sa kemi në basë presis dhe tore në të dy faktorët. Tu kemi një në basë presis dhe një këtu, dy. Në tërë duke filluar nga djata në majtë, në presim dy shifra, një, dy. Kështu që këtë prodhim në dhe 24, presje 0-0. Mirë po, 0 në basë presis nuk kanë dhe, kështu që fundimisht syprina që ka e barabart me 24 meter katror. Me që këto 27.5 janë meter, edhe këto 1.6 janë meter, syprina do dalë me meter katror. Pra, syprina e mori të rethus të shtëpisë altinit, qenka e barabart me 24 meter katror. Të rinë do gjejmë sa kuti me bojë duhet të blej altini, të rinë dhjetë që me një kuti a i lue 11 meter katror. Për njëtur sa kuti i duhet, e shënojme në numërin e kutime dhe për këtër duhet të pjestojmë. Neja do tjetë 24 mbi 11. Ose barës 24 pjestim 11. Ne 24 pjestim 11, ja të mdajmë dhe pjestimi. 11 të 24 e 4 e. Përstet 4 e 1 e 4, 4 e 1 e 4. Pra 1, 4, 11, 24, kështu që medja 0. Pra 24 pjesim 11, qenka e barabart me 4. Kështu që neja baras me 4, 4 kutim. Pra përgjigje i këti problemi do t'jep kjo, që altini për të lyje dhe të murin e thusë shëpisë të ti, do t'i duhet 4 kutim me boj. Ka që pra në lidi me këtu shtim?